fakt, këto dy burime i kemi burimet kryesore dhe burimet qendrore do të jenë pjesë qendrore të furnizimit të ujit Prishtinës dhe regionit. Dhonat që i kemi janë dhonat reale, dhonat konkrete të marrura dhe të po flasim për sjellura në vite dhe në një parkurme ne kemi bërë një lloj skenari se si mund zhvillohet procesi i furnizimit me ujit Prishtinës ose marrja e ujit nga ky qeti pas parasysh probabilitetin dhe statistikat paraprake të shfrytëzimit të ujit. Po e fillojmë me Badosin. Badosi është një prej resurseve akumulimeve që realisht shfrytëzon ose furnizon me ujin tretin e Prishtinës. Ky është diagrami i nivelit të liçenit në periudhën 2002-2013. Çka shohim këtu? Shohim se kemi pas periudha të qëndrueshmërisë së nivelit, por jo shumë stabile dhe kemi pas dy periudha që tash dhe periudha 2007-2008 periudha kritike të furnizimit ku niveli i ujit ka rënë në nivele të rishtuara. Është gjatë kësaj periudhe vetëm një është arrit Kapërdela, faktikisht është arrit pak më shumë në 2006, ndërsa ajo është afruar shumë afër në 2010. Pra, brenda këtyre viteve 2002-2013, liçeni Badosi ka pas dy Kapërdela dhe realisht ka pas një bilanc i që tash ne do shohim për vite karakteristike që do të merren ose mund shërbejnë me planifikimet e menaxhimit të kësaj situate. Pasi unë mendoj se më shumë duhet merremi me menaxhimin e situatës në këtë kohë, sepse periudha është e shkurtër me buve prime të mëdha që zgjidhin problemin e furnizimit në ujë. Bilancin ujor e kemi bërë duke bërë disa krahasime dhe nëse eventualisht shihni këtu mund ta shohim se si mund sillet situata me liçenin e Badosit gjatë vitit 2014. Ty marr parasysh të bëj krahasimet me vitet paraprake, të marr pra këtë periudhë prej 2014. Kjo është krahasimi me 2013. Nëse kemi krahasimin vetë hidrologjik të njëjtë me 2013, pasi krahasimet janë të tilla, ne do të kemi një bilanc ujor minus 4 mm kubik në liçen, që do të rezultojë se në fund të vitit 2014 liçeni i Badosit e kalon nivelin e shfrytëzimit që kemi në kuotën 632 dhe shkon në kuotën 631. Pra hym në zonën e rrezikshme, po flasim nëse viti hidrologjik është i ngjashëm me vitin para 2013. Shkojmë me bilancin, këto janë vitet e krahasuar me periudhën e viteve të këqija që konsiderohen vitet e këqija hidrologjike, pra përreshjet janë kanë minimale. E kemi krahasimin e 2007. Bilanci ujor nga përshimi është minus 5 mm kubik. Kjo është analizë bazuar në hyra dhe marrjet e ujit që vjen nga liçeni. Pra, marrjet janë ato që ujësjellësi i Prishtinës merr ujë nga liçeni, më parapërsisht rreth 900.000 ose 1 mm kubik më. Ky është mund të themi një skenar relativisht i keq, pasi ne i afrohemi një kuotës 627, është një kuotë relativisht kuptimin e rregullimit të liçeve nuk do të jetë e mirë me shfrytzues, por më vonë do të sqarojmë pak situatën e shfrytëzimit edhe të këtij vëllimi. Edhe kemi nivelin ose bilancin krahasuar me nivel mesatar gjatë këtyre 4 viteve, gjatë këtyre domethënë 12 viteve sapo vonë. Është marrë viti 2012 se vetë, pra, se vi sapo e shihni, viti 2012 është marrë krahasimi dhe në fakt nuk hyn në zonën e krizës. Nëse viti 2012, viti 2014, aspekti hidrologjik se në kuptimin hidrologjik tash do i paraqesim skenar, se kjo është baza kryesore. Atëherë, nëse kemi një vetë mesatar, nga se në gjitha këto vite, ne nuk hym në vizonë mitike, po flasim jemi pak më rahat ose në arsimin të kuptimin e furnizimit me ujë, as sa lejojë kapacitete dhe sa është e nevojshme. Për liçenin e Badosit, pak kujtimi edhe tash më bëja një tavan shifrat konkrete, liçeni i Badosit për këtë periudhë dhe edhe këtu është përafërsisht e njëjtë situata, por dallimi është esencialisht i madh krahasim me liçenin e Badosit. Hidrologjia këtu tregon një qëndrueshmëri stabile, një qëndrueshmëri më të thënë edhe afatgjate,
sepse gjatë kësaj periudhe po e shohim se kemi pas kapërdhëve jo 2-3 herë, po realisht gati çdo vit kemi pas kapërdhëve përjashtuar, po flasim 2002, 2007, 2010 dhe tash. Pra, qëndrueshmëria e liçenit Bados e Vllazllavës, kuptimi hidrologjik është stabile dhe është e projektuar në tema shumë qëndrueshëm. Pra, në kuptimin e saj nuk vihet asnjë dilemë. Se ka vite të tilla, është normale që do të ketë. Po, gjendja tani është në 622 paraprësisht gati kemi vositat një në 2007, por që ka qenë pak më herët, fatmirësisht kanë pas ndryshime në reshje dhe kjo e ka permisu situatën në mënyrë radikale të shpejtë. Edhe këtu kemi bërë disa krahasime, tu pas parasysh të dhëna, edhe krahasimet kemi marrë parasysh në vitet veta. Në 2013, nëse krahasojmë me vitin 2013, nëse viti hidrologjik i 2013 është i ngjeshëm, do të jetë 2014 njëjtë me 2013, atëherë ne hym në një zonë relativisht të rrezikshme, por që qëndrueshmëria është deri në fund. Nuk i afrohemi nivelit minimal të perimit, jemi pranë saj, që unë shpresoj se nuk do vjen, kjo sepse mund të kemi edhe situatë më të mirë gjatë këtyre muajve. Pra, kemi një qëndrueshmëri nëse kemi të njëjtën. Nëse shkojmë në 2007-ën, nëse viti parapërsisht përsëri viti 2007 si rast i keq, ne kemi një bilans minus 8 milion metra kube në liçe, pra minus 8 milion marrje të ujit janë më të mëdha se radhjet, pra për 8 milion metra kub ujë, dhe edhe këtu në një performing afrohemi asaj pikës kritike vijës kuqe dhe nivelit minimal të perimit, por që nuk e kalojmë. Domethënë edhe këtë verzion ne jemi brenda kurvës së vëllimit të shfrytzueshëm që mund të na jep një garanci për fundimit. Për një vit mesatar nuk diskutohet, Vllazllava ka në qëndrueshmëri, për shembull viti mesatar 2012 na jep një qëndrueshmëri në furnizim edhe një stabilitet pa diskutueshëm për ta. Bilanci është plus 1 milion metra kub ujë, po flasim kuptimin nëse kemi përsëritje. A është jo reale, edhe unë nuk them, kjo është statistika, kjo jep shifrat, shifrat numerike. A do të kemi një vit edhe më të keq se 2007-a, se 2013-a unë e thosë unë e përmëzoj, sepse është jo reale përmëzojsh timin meteorologjik se çka do të ndodhë, por ne po flasim për një periudhë 12 vjeçare. Ne bëjmë një analizë 12 vjeçare dhe mbas saj po japim prognozën e scenarios se si mund të sillet situata me këto dy komunime. Lakoria bisedon pak për pjesën e bisedoj për liçenin e Vllazllavës, do të thonë atë fakt liçenin e Vllazllavës pasi është pjesë e punës shëndetësore që jemi duke bërë. Ne kemi një lakore vendimore finale të përpunuar para 3 muajve, për shkak se ne kemi kryer batimetrinë e liçenit dhe çka rezulton. Kjo është vëllimi i liçenit parafasisht është i rujtur. Sasia e ujit është e rujtur. Ka një diferencë të ndryshimit të akumulimit në dy pjesë. Pjesa e poshtme është e mbushur për 1 milion metra kub aluvione, ndërsa pjesa e ka një erozion që e ka bërë rryrje dhe parafasisht bilanci është i net. To janë shifra, to janë dhona konkrete, sepse është kryer komplet incizimi i liçenit dhe kemi marrë dhonat e fundit, sepse ka pas një problem për arsye se ky liçe është ndërpunë vitin 1996 dhe nuk është bërë asnjëherë një analizë e fundit të mbushjes. Ne kemi ardhur dhe kemi bërë këtë gjendje, pra kjo është lehtësuese shumë. Kjo është lehtësuese shumë sepse ne garantohet që liçeni ka këtë vëllim projektuar për atë sa edhe ka qenë vëllim. Këto janë tabela e vëllimit fillestar dhe vëllimit praktikisht të kryer pasi kemi bërë batimetrinë për liçenin e Vllazllavës. Çka vërejmë? Domethënë kemi disa ndryshime, tash do të thonë që lakuria fillestare jo shumë korrekte, por ka dallime të vogla. Por unë isha në këto shifrat që po shihni në këtë pjesën e vëllimit batimetrisë. Realisht tani jemi në kuotën 636. Momentalisht në kuotën 632 kemi 2.7 milion metra kub ujë. Propozimi jem është që mos t'i llogarisim vetëm këto 2.7 milion metra kub ujë, por t'i llogarisim edhe nivele tjera që janë deri në kuotën 625. Kuota e stacionit pompave në Vllazllavë për 621 do të duken ndër 2 milion ndoshta, por në vitet
problematike 93-95 është shfrytzuar liçeni i Badosit deri në kuotën 625. Pra, vëllim efektiv, vëllim që mund të shfrytëzohet, sepse prej kuotës 632 procedurohet një vëllim rezervë i liçenit. Vëllim efektiv e kemi rreth 6 milion metrë kubiq, që ne na garantojnë për një periudhë relativisht më të gjatë se 3 muaj që diskutojmë tash. Nëse e shfrytëzojmë proposin korrekt në kuptimin e saj. Pra kemi 6 milion metrë kubiq, ndërsa avullimi sipas motjeve hyjnë në liçen është 0,7 milion metrë në vit. Pra, bilanci i akumulimit të Badovsit, nëse shfrytëzohet deri në kuotën 625 garanton një qëndrueshmëri pak më të gjatë, pra minimum edhe një 7 muaj ose 8 muaj në konditat e shfrytëzimit të morjeve që janë tash ose që kanë qenë pak më herët, domethënë pak më të mëdha. Është në kuptimin tabelar e qitur lakuria e re vëllimore. Lakuria e re vëllimore se si reflekton në ka dhe se si është mundësia e shfrytëzimit 2.7 milion 4 dhe 5.8 milion metrë kubiq. Pra, realisht mund të jetë e qëndrueshme. Mbardhava ne diskutoj nuk hyj në lakurën vëllimore, edhe diçka po duhet rreth rreshjeve. Nuk po duhet të intervenu në pjesën e specialistëve që janë të pjesës së meteorologjisë, por për arsye personale të punimeve, unë kam bërë motin e rreshjeve në pellën e liçenit të Badosit për 6 muaj. Dhe po i shoh disa krahasime po duhet me pa nëse eventualisht mund të shihni. Këto janë motjet prej shtatorit deri në shtup. Mesatarja e motit e rreshjeve është 27.6 mm. Dhe po shemi shtatori ka qenë relativisht mirë. Ka qenë mesatar në shumë vjeçare të rreshjeve që kanë qenë. Kemi pas 24 dhe kemi dhjetor, në janar kemi 20, ndërsa në shkurt kemi 2.8. Pra kemi një tendencë një tendencë të rreshjeve minimale, pra ju afu vlera po themi ekstrem minimale të rreshjeve që kanë. Qëllimisht e kanë qitë se rreshjet mesatare shumë vjeçare për shënime të para nga Instituti i Meteorologjik i Kosovës, më hershme këto dhe disa shënime të tjera. Kjo është për pjesën e Badovsit dhe rreshjet për ta 6 muaj kanë qenë mesatare shumë vjeçare 312 mm. Kur të krahasojmë me këta, pra shohim na kemi një bilanc negativ relativisht të madh në rreshje këto muaj që kanë afektuar. Për kjo është për Prishtinë, praktikisht rreshjet e Prishtinës janë 2001-2008, ndërsa për pellën e Badosit janë 47-94. Unë mendoj se ky prezantim dhe këto fakte mund shërbejnë gjithë atyre që merren me planifikimin dhe menaxhimin e situatës tanishme, që të hartojnë planet konkrete ku bazohen praktikisht pak edhe këto shënime. Domethënë, cilat mosa mund të merren, cilat aktivitete mund të merren, në mënyrë që të kalohet praktikisht pa nevojë problem. Unë mendoj se qytetarët duhet të dërgojnë mesazh që do të angazhohemi maksimalisht të gjithë që ata të kenë sasinë e mjaftueshme të ujit, që ta përballojnë pa probleme dhe pa një ndikim serioz mund të themi në jetën e përditshme. Faleminderit.